sot do të shkojnë shpejt. Tekniku i Kosovës Albert Bunjaku ka grumbulluar edhe dy emra të rinj përmisore ndaj Shqipërisë, Alban Knishin dhe Hekuran Kryeziun. I pari është një emër stabil në qendër të mbrojtjes së Grasshoppersit, ndërsa i dyti pas një aventure te Vaduz u rikthye përsëri te Lucerna. 22 vjeçari ka për të ditur se ka qenë një nga emrat që është kontaktuar nga kombëtarja shqiptare, por ka vendosur të zgjedh Kosovën. Kom pas kontakte, ama më shumë s'du më thonë, s'du më thonë përgjigje për këtë pytje. Jam i gëzum që jam ftu prej Federatës Futbollit Kosovës, inshallah fitojmë, a është kundërshtari Shqipnia dhe kusht tjetër, nuk është më rëndësi. Ndërkohë vëmendja më e madhe është përqendruar te Mërkim Brahimi, futbollisti i cili u konsiderua simbol i tradhtisë dy vite gjysmë më parë. Pas disa ndeshjeve me ekipin përfaqësues të 21 vjeçarëve, Brahimi deklaroi në mënyrë të papritur se dëshironte të luante me shpresat e Zvicrës, gjë që nuk u prit mirë nga drejtuesit e FSHF-s në një sulm frontal kundër tij. 22 vjeçari Grasshoppers është lojtari vetëm që ka luetur për tre kombëtare. E fundit Kosova ndoshta i detyruar, pasi Zvicra ka harruar ta grumbullojë me ekipin e të rriturve. Emocione kam e pas normal, po loja është loja dhe e jepi maksimumin për Kosovën tash. Për Kosovë kam e lujt, dhe jepi krejt zemën për Kosovë. Në rëndësi është me fitu, kush i gjungollat i shojnë mas loja. Jo, zbësaj që e festaj. Takimi Kosovë-Shqipëri do të luhet premte në orën 14 në stadiumin e Prishtinës.